Spania nuk është risi, nuk është befasi. Spania në çdo kompeticion ka ekipe që atakojnë të fitojnë këto kampionate. Normal, imponojnë atë stilin e lojës bukur, e shumë pasimeve, posedimit lartë dhe më thane demotivon kundërshtarin. Si vjetë plus Kazavencu, më thonë, lojtarë të ri, është mund t'i theme e rinovuar si skuadër. Mendoj se Gavi dhe Pedri janë rrugë të zëvendësojnë dyshën e famshme Iniesta Xavi. Spanja është ndër favoritet për të fituar kompeticionin.